Ja, pa djallë, ti. Ti unë e donë keme me të mutë. S'diskutohet. Nuk diskutohet. Nëntor muti. Ma mi mut me vlera, se punëtor pa pikë vlere. Si me vlerë, si pa vlerë, ai muti, mutu. E, a ti që ta noni biznisin, a e dish? A di që ta lidhi në fijen pranga, a e dish? A mi 2000 euro? S'kom. Qysh ma, a mi ma 2000 euro? S'kom marrë, ku mi marrë? Ani, mos ma mut pra. Pse shka thash? Që, a po më thush ti e mut, ti e punëtor i keq, ti e kështu, ti ashtu? E kallzova veç një të vërtet. Nuk të ofendova, të vërtetën e kallzova. Edhe atë kom thonë, mërë që kemi mytë shefin. Nuk e kom myt marrë unë shefin, o Haxhi Basri. Po që kom çu KFC me punu, edhe po m'doket rrogat e mira, ka met atje, ka met në punë, ka met, s'do me ardhë mo. Po s'baj gare, në KFC po punon James ja? Po mare, pa sharot po, edhe në kom, edhe nuk ka dekaj se aj me pas dek i kish marrë vesh këtë koetniki. Koetini, koetini. Një mut. Një mut aj, një mut ti. A pse që përlidhesh prapë këtu? Durosh, ma tash ti shef, ti shef, o e zot. Dorona, dorona, Që nuk jam unë shef? Pse po dokna unë shef? Kush tha që jam unë shef? Qysh kush tha? Unë jam UD. Shko është ai më? UD, ushtrues detyre jam, derisa zgjedhet një shef i ri. Ai zoti, e me kush ka më udhëheq tash tu zyrën? E shpall një konkurs, i qesim do pika çka duhet mu kon një shef me pas, edhe që pikat i këshyrim, pikat i këshyrim pi detojt kalum. Veç pak. Fare veçori ka pas. Do do. Po. Që do të thonë shkajt ato specifika. Për shembull që e para do të me apliku. Qashtu. E dyta, do të me pas ai një kompani të vetën, do të me pas një kompani të vetën që s'ka vakt mu marrë me neve shumë. E treta do të mu kon një koretinit, edhe e katërta duhet mu kon i martu. Qëto me veçori. Jo me koretin pak problem se këto qera ti bojmë. Jo me gjinën, jo me gjinën, ja bojmë diqysh. Jo diçka, prit, nal atë. Kosovarja ku o që s'po shfaqet hiç. Kosovarën, si UD i shefit, momentalisht e kom çu në Dubai, se na vyn dikush mu kon i meçëm i do seminare. Vjen ajo dita ditës, vjen. Se na të dy budall, ajo e meçme, qysh s'u ja po ti qysh. Po dhe ju dy budall, mirë. Po de. E pse shkove dhe ti me to? Ja, ma çfarë, unë nuk shkova se ta po doli fjalë zezë ato gjitha. Edhe ti ja e aft, a e afti me në zyre vet kallzom? Ja kur unë s'mund vetëm ju. Për çato s'kom shku. E celi je ti zyrën veç vetë ty. Tash shko po ta. Tash ngom, unë ty po t'i çoj me email pikat për çka duhet për shef, ti printoj një letër, ngjiti gjithka letra se vinë njerëz me apliku. S'kom mo email, unë kom një radio në kerr, shty në katë. A mundesh me një radio diqysh? Po provoj. Super. Çu bonu gati, u po t'i çoj ty pikat me një herë. O morë vesh? Hajt, hajt, hajt. Kërkojmë shef me përvojë pune. Arsyeja pse kërkojmë shef është se punëtor s'pja cucllatin mo shefav. Ti qysh po ta then kur po vje shefi, mo mos ma le punën, mo losh kem që po ta rriti rrogën, që boni 3 ditë një pushim, ti që aty e ki mundësinë me ja kup zemrën. Do me thonë, nuk ka ma mirë sot se pozita e punëtorit. Do me thonë, i thu shefit më fala ma çove zonin, a? Jo, a më do këta ma çove zonin? Jo, ti mu u bune, apo ti ma ki prish pushimin, a di shka, ditën e mirë. E le me gishta në gojë, Llugë, midis punës pa paralajmërim. Katastrof, e le pyke në shefin. Jo be po, sot punëtori o king pasharo po. Të interesuarit le ta paraqiten në zyrë për punësimet email.com. Faleminderit, respekt. E tre, të akumulatorë, të perde, kauça, të pifë. Që i shkoj? Po vëllai. Oh. Ruje, ruje. Jo, jo, ti mos asi veç pak. Ma ka dole, ma ka dole. Hama. O, zota, faleminderit sa. Ku kesh që ku e vëlla? No, tu të pësish. Tu të të njëri, a insani është. Shka punë ti? Jo, që ashtu? Që ashtu, shumë mirë. Që sa e ki këtë problem, tha ti? Kush e na? A? Jo ma, jo ma ti, une, une. Une, që, unë, jo ti. Ti për e ti, ti, që sa ki këtë problem, po thonë. Ti. Valla që një 10 vjetë, po. Po e garë, që ma 10 vjetë. 10 vjetë jetu më tuta. A e mërë normal, a ti që s'është mirë. A ti që s'është mirë. O e di jo vlla jam, po qa me bo? Jo, s'ki faj, jo, s'ki faj për pjesë. Jo, e puna që ashtu. E, zoti na rujt. Une dy herë tutna. Ku ti me vjedh, na i thanë. Dy herë tutna. Qysh be dy herë? Po për besë, dy herë tutna. Kur i me vjedh kumlla, ti kojshia. Një një tutna mos po më zen kojshia. Era dy tutna mos po... Sa ty 20 centim nalt me bo më kësi poshtë. Zogi komës, veç fishkllon. E, e gori i ka bëna? Unë 100 metra loj gjoma atje, edhe jam e lidhë vesh me një konop të për 20 cm për ush. Qysh 100 metra? Që ti nalt rishti, ja? Që ti nalt? Ti e paske jetën të tik, më? E që ti në çfarë po ish pauza ki aty? Po, po e kam një orë pauzën, po e kryn konop që atje në vëlla. Pauzën me, pse që ti në aty krysh? Pa e deso për zhypin në tokë, 10-15 minuta po me hanë. Jo buka, jo naj çaj, jo naj senta, na 10-15 minuta me hyp nalt, Ja. Kështu ma mirë pe kryj pauzën që atje me gogutka. Mirë, ja. S'ki vaj valla edhe të ftohët e gjithë. E, Më dhej që shbë dhej është, atë të nanë, shkon ajo. Po. Interesant, su për ku, su për qyri, se po mirë e mend. I, zotin e rujtë, veç pak të vi... Shka doshta me ti, he, që ati, a ki sigurim shëndetësor? Sigurim shëndetësor? Po, po qa po më vinë sigurimi mu? Qysh po të vinë sigurimi, ti, a normal, a normal, a i magarte ja, qysh po të vinë sigurimi? Po zotni, unë 40 kate nalt loj gjoma atje, me bo me ropi 40-it kat, dhe sot bin tok eshtat në tretën. Plus, me ardha i sigurimit e bo hajgare me mu me thonë, kë vish ka pagu badehava se sen si vyti. Po parën thot, a s'ki vaj vallaj. A një mos po ki qef marrë në punu këtu? Çfarë pune? Këtu apo kryetari i komunës? Po mëre? Po është zotin. Po vallaj. Ta lidha një magar. Ti po vallaj, syt me herë. Shef më bo këtu, mos po ki qef. Kena qel një, një konkurs me apliku ti me menaxhu zyrën. Shef? Po. po kur shef se më kombe? Po çka lidhe më, sa më pak që dish është më mirë. Veç dush me kon pak i hupt. Për pes. Po mëre. E. A, po mi kallëzon specifikat? Po specifikat kështu, ajo është GSI i kuq, është me, me, me 2000, jo pa e ka dalë specifik, unë mendova që më vetë për gazet. Ngom specifikat është më shku atje, është njeri adekuat, shkon në zyrë tjetër, trokit të derë, mos harro ku ti ish më thuj mirë dita, Nafia që sho. A o lana, është i lakshta e tërë në Nafia, ka qef shumë. Që do mos harro, kur gjë tjetër. Po mërë që me nere. Jo, prit për sallon ku pas marrë, ej. Po prit. Po vallai për për, për besë qështu. Po pritoj më me punu në qinja sot në tokën, në tokën raush po pritoj me punu. Ai njeri tha, unë 44 ku ku s'un po kqyri nalt. 44 tha punoj nalt laj gjama. Në konop. Ai me koni vjerën nalt, konop ose me koni vjerën në punicë. Në pej. S'ka aty. Shpirtin e ki hok dhe jo allej. Ha thot njëri e kom një parashut, po as parashut s'kish. Ha rrëzot e qel parashutën pa çfarë fytyrë, ha na vogë kish ai. Bjen top, parashuta i qelet. Gjina, valla gjina, po thom, ma mirë me punu këtu se më bora me tli atje. Kosovare, e di që pa ty s'ka kuptim kur gjë iqin zyre, o biro. E di, e di. Kosovare, e di që pa ty s'ka kuptim kur gjë, o biro, as aplikanta s'ka, as kur gjë s'ka. Se s'ka aplikanta? Qyp se s'ka, di ma shka ka ndodh, shefi nuk me di në a ka dek, nuk me di në a tu marrë frymë, nuk me di në a tu gjallnua, a mos i ka ra t'fik, ta shka i ka ndodh. A di që krejt që to që i përmene deri tash i bjen që ka dek, dhe më thonë është i njëjti sen. Po, e vërtet, e vërtet është, e vërtet është, i njëjti sen është. Të trijat njësojën. Ama, na ka çu një SMS, ka thonë, unë nuk muj më mu kon pjesë e zyrës, kalofshit mirë, faleminderit në bashkëpunim. Po, a, a e keni diskutu pak, a e keni menu, pse e ka çu atë SMS, a çka keni mujt me bo herën e fundit, a? O, unë e kum çu në KFC me ble buk për krejt ekipën, e, e, ai ka shku me ble buk dhe nuk u kthy mo. Unë të na kalon krejtve. Po, po ti qatë hall e ki që kemi jetu. Po, musmanin që ka dek mare, po buk pa bukë më kalon. Ej, as paret s'i ka kthy, as kusurin, as kurgjo, as bukë s'na ka pru. Po nashta, mos ka hi mëre me punu në KFC, a jeni interesu? Garant ka hi me punu në KFC, ku be di? E, Kosovare, kur ki marrë Kosovë ti? Uh, se di alo, se më ka u pasaporta edhe ka mundësi që mes këtu krejt. Mo, mo Kosovare, mos më negare, të lutna. Ani hajtë se vi javën tjetër. Ani mirë shumë, se nuk po rrijen zyre pa ty e Kosovare, pa sharov s'po kena as çka me bu. Kur gjo ketë, ketë shkret ka me të thatë. Po, hajtë se a e ki basrin atë. Ec ma basrin mos më lodh, shumë mami mos më kona i muti njerë, katastrofa zotit është ai. Ani, ato le mu po më duhet me shku se i kam do pu, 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 pu. Oj Kosovare, po shihet njerëz të livrit për mas. Qyre mare muti qysh ma lujti, qysh qysh ma lujti muti këshe, këshe pi bllokohet unë isha njerëz të livrit për mas. A kthehet more njeri tash në Kosovë? Të natë mirat këtu, deti po, zot po, hoteli po, me hungër, çka dush, diell, nxet. E po më në Kosovë. Zënt, shi, vrant, ani që që në të bogati për zgjedhje. A, va, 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 va. Një me, kom i për deve, jëm knaq, ku, ku, çka po ngrej ke mirë. Plus, plus, e kom pa Dubajkën, edhe ajo më nëjë ke me hypë në deve, po s'më i ke se kom të shkurta, i një më ishin një dy veta. Nejse, shimi. Se tash po shkoj me notu pak. Notor, qysh a kum gjetë? Çka ki gjetë? Kur ma çka ki gjetë, kallëzo ma shpejt se s'kom vakt, o që pasëri. Nuk dole më këtejna, makar, e kom gjetë një punëtor. Qeku? Punëtor? Punëtor, jo, një shef e kom gjetë për neve. Hmm, hajde, urdhno, hec, ulu këtu. Ulu. Ku e gjeti këto te fëmijët e humbura? Jo, mora në Kore, makar. Kore, pas ke marrë. Tash qelu, kallzoj kush je, tek je, shka je, shëpën qahan, që rëpin, hec, me kallzu. Unë jam Nëntor Elshani, jam mësuar e kasi bindu dhe i përsosur, ose im është Basriu, do me thonë, nëna na fije po rrinte ulur në kolltuk, kur pa prit mas dini anglisht për ishte ambulis. Jo, Që aty kom dal unë. Do me thonë, na si familje, a. O ma gosh, thash për ty qelu këti, më i thash qelu. E të manisja bol me dy e pas ka pas. O, vëlla, unë jam pastruesi i xhamave të ndërtesave të nalta. Pastrojmë shpia, pastrojmë banesa, pastrojmë tepia. Xham t'i bojna krejt. Xhamin, xhamin xham e bën kjo vëni. A xhamin xham e bën kjo, ja? Je pranuar në punë urime, faleminderit shef. Je pranuar, do të thonë, po. Do të thonë ti e bësh menaxhimin e zyrës, e, e menaxhosh hyrje, daljet komplet, çka ka, çka s'ka, ta, edhe rrogat i qesish. Rrogat i qesish ti. Ne jemi punëtorëve. A veç e dojmë të punu këto? a? Jo, mare, a që, se, harru mi ju prezantu. Kallzoj, kallzoj tash kena vakt. Unë jam Nëntor Elshani, Toli, shkurt të më thinë, unë jam UD i shefit këtu momentalisht, se shefit ja kum kup zemrën. Do me thonë, unë e shefat i kom big dopt, di mi, mi sulmun zemër. Bono ti zemrën e fortë, se nuk dihet aty a, a duron ajo. Ky është Bastriu, axha im, është jetim, ë, axha im e ka, veç një kadet e ka cent, s'ka ma shpirtit kur që hiq. Kadetin e kom super, ha. Super e ka kadetin. Edhe ku do me thonë vishka dhe ka jetën. E, e, Kosovarja është kolege jona, momentalisht është në Dubai, se simpatia vet, simpatia u doja i shefit, e ka çu me një trajnim që shtu, mu, a dit, me, me kalu jetën e vet pak mu knaq. Do me thonë që ta jena na si ekip. A di që je mut. Mut i madh je. Po, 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 ti, ti, Ti ma, ti ma, a, mua? Ma plej ti, ti, ti mut i madh je, e dish, po s'ka zëmë. A, se fuli. A, po më kallzoni çka kam me bo tjetër jam këtu ne. Po de, që qëto? Po veç pok, na tash duhet mu mbledh një herë edhe bordi. Po, na kena, në me thonë, na kena një mbledhje bordi, bordi, e, a ki një dy orë kohë më falë? Po more, po, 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 vazhdoni, vazhdoni, Super. dani. Na, veç një kena një mbledhje shkurt, shumë të vogël, edhe vina apet ta marrim, ta japim vendim. A Basri, a i keme, e kena një të bi ma të huk. Quhet sa shpejt atje. U gjenë. Ja, nëntor, kur të më mush me ina. Ku riq? Shko bo, shaj të bo ashtu? Që po du me bo një shkollë në rondër. Qy, rondër, rondër. Po du me fitu patos, me chips. Po du me, po shi, me chips a patos. Oh, super. Po duhet me aplikacion me atin. Po, aplikon me aplikacionin, me që? Po, je, ama. Që këqyre? Po, u marrë me aplikacion jam. Ah, super. A po të pëlqen? Qysh po, qysh po të më oh, ku ku. E prej ka diçka. S'ka lidhje, s'ka lidhje, që? Që e skanoj kodin këtu, o tash presim pak. Që? Super. A më jap shkuat për shën i vjetër nëse fitoj? Po, ta jap. Qa të thotë, qysh ma ty të vjetër më ta dhonë, e mu për veti shka? Nëntor. Gom, ha, Qy. fol. A po bojmë drejtor që ato? Pe bojmë ngom ti mu, pe bojmë që atë aplikantin drejtor, se dhe ashtu s'po kena kon me kup. Po e kështu na kalon Po, koha. që pasri. Nuk po më duket be jafë për drejtor. Po ti qysh po tut na me bo, na merr qafë, na merr, o, që pasri. Po thua. Po, bre. Ha, çka po Po thotë ti, me bo? po nu ti, ato e moj pastrus. U kryj, po bojna unë ai në boj, pa, ti po. qysh marrë unë mu bo drejtor? Po, nuk jam unë për drejtor. Po shka më bo tash nëntor? Diçka do të me bo. Po. Nëse jo për drejtor, prit do të me menu. Menu. Prit veç pak. Po. Unë për drejtor nuk jam se ma kup një zemër një mu ma kup. Po çato të thash. Unë do të me kup dikon. Po çato ti, çato po tham ato. Prit veç pak. Po. A bosh ti? Unë, a? Po. Sa është rroga? Rroga? Po rroga sa të shveti sot ki qef. Ja, ja. Kush po të nol? Ja, Kush po të nol? Jam nol vetja. Ja, Po, s'muna, po thua? s'muna, jam nol për Po vetes. thua? Ja, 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 s'muna. Dy kishtyr, dy kishtyr. Dy kishtyr, ja, s'muna mas. Ngom, se edhe me zemër se ngom, bre, pe bujm çat, po. Ja dy javë ditë më lej tu po, tu po. U kry, goma që pasi, goma një, gom. Që tash na e vë- a, si antar të bordit do të me do të me votu ato për me kalu ai si shef. Okej. A u kry? Po, po. Kur thom aprovimi që më durt, abstenim s'ka, kundërshtim s'ka. Qysh A u kry? s'ka, më gjithë kom pas qef me abstenim. Ja, nuk bëhet. Një herë, bre. Po po s'bohet një herë, me një vot nuk bëhet. Haj. Nuk do të me bë. Hajde, aprovim. Aprovim. O që pasri. A tha s'ka. Aha, aprovim. Aprovim. Po, qartë. Unë i du tash. Kundërshtim s'ka. Jo. Abstenim s'ka. Jo, s'ka. Pa e lam s'ka. Po, e lam. Se veç është dorën. Po, po, është e lam, ti. Qysh be? A e lam para 10 sekondave s'ka. Po çfarë të las më ka protesim, ka s'më ka protestu. Ku, ku bë që pasaj. Do me thonë kaloi. Kaloi. U bëhet drejtor. Qashtu, tash na po shkojmë na pja kumtojmë lajmin atij. Po parët e bordit kur dalin? Po atë bordi dalin javën e ardhshme, faleminderit bashkëpunim. Hajde. Hajde, shpirt, hajde po të marrë gjumë. Ja, e bonëm shef qëto. Ja, ju ka... Nona, zemra ka me kup. Nuk shka i bëj, vallaj. Ai. Oh, shumë ngarkesë, shumë ngarkesë. Shumë, Ngarkim, shumë, obligim, angazhim, vallëzim, detyrim. Krejt. Krejt këtu. Shumë stejt. Nëntor, qyre që nenin e parë e kimi. Neni parë, neni parë. Neni parë, po, po mirë është. Qyre Super neni është. neni dytë, edhe neni dytë, qyre, neni dytë. Neni dytë, po mirë edhe neni dytë. Qyre edhe neni tretë, neni tretë aty, qyre. O, që pastaj mblodhë, mos mblodhë. Qyre mos mblodhë. Edhe një, veç pak me neni tretë, po thotë super, mirë, qup që. Qartë, Perfekt është. Qyre tash, Ha. jo s'kisha kqyr mo. Qyre tash, ti djalë mirë, jo këti më thon. Ha, Ti super. qyre tash, na si bord kena pranu me të punësu. Na, si bord, e, veç kena pranu në punë, e vërtet është. E, mirë po, ti dush me qyr një kontroll zemrën a e ki. Kontroll zemrën që e ki, a e ki mirë zemrën, a s'e ki mirë zemrën, a jo, a... Dush me qyr, a ki nevojë me qitë naj stenda, naj san, naj... Mos asisht ki nevojë për stend. Për ty e kena se na për veti jo, që na a ki stend aty pastaj s'pas ki. Oh my god. Që këtë dy herë për përsërit fjalët? Po pa hiri, ma Që pa hiri, pa hiri. Po, Nes tash ta du- duhet me në ku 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 këta veç po, kimiki, ku kimiki. Çe kimiki? Ku, ku, ama kimiki. Merre kimikin. Jo, e Ama qysh- ti mutonin. Jo, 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 qysh me thmajtje tash në shkua? Ali, po, po, a, po, po, me të majtën. Veç pak, merret ishte kështu? Merre ti çdo. Po, ka vale, në shkruaj tash, në shkruaj. Në shkruaj ti kështu. Na me nënshkrua? Në shkruaj me me djathtën, e ki. Po, mirë, o. Çe. Në shkrim je, mo. Po, në shkrim jo se me dorë tonë kam nënshkru. A po, ani, I hajde, pani, hajde, hajde bëni ti me tonën. Çe, me temën. Çe. Po njësoj më në shkrim jem, qysh si këtu, si këtu. Po thua, ani kimiki jo. Po ti pas ke plus. Aha. Po ke kimikin ti? A ke kimik? Vallaj nuk kam kemik, unë s... A japim dytë? Çe. Kur gjë respekt. Qëtu, ha? Po, në shkruj. A se s'është më S'ka se problem, Na s'ka tonë janë, tonë janë. Ngom, veç pak. A ki në aftësi, a mund që më na kallzu në aftësi që je si shef? Ne sa më na bin neve që je aftë për punë, në aftësi tonë personale. Po, na na Veç pak, se po më përsërisish? Po tash na se kuptoj. Qysh më na se kuptoj që sa ja thash një shqip ja thash. Po një shaka lidhje. Ajt boll, ajt boll. A ki në aftësi? Po, kam. Hajde, vazhdo, vazhdo, se këta që të po. Trenushat vrapojnë me gjitha shpejtësi. Shumë, shumë mirë, Shumë mirë, a? perfekt. Ma gor, ti a dish? Ja, s'dish. Po s'dish po, normal. Ja, s'dish. Se i pa oft. Shka, me knu s'di, unë se me bu kështu di edhe unë. Bojt, bojt. Që, ma e këshyrë. Qysh ke, më pak. Prit që. O, jo. Si loq. Lo, po s'di unë, që ka s'di? Tamam, Pas më lo. shkruj, hajde. Më fal, shef, a në shkruaj kontratën apo? Po, Tash do me thonë ti me kompetenca je shef këtu, apo? Mos e ki belusht, kom 2000 euro. Ku mi marrë me 2000 euro t'jam agora? Kështu ku mi marr shefo ky? Ky, A, e, be- a, ti më mu, po. Jo, mare, ky, mos ki be një 2000 euro se po më vjen urgjent. Nëse ti kthej unë. Po, më dhoj për bezë, veç 6 euro i kam ketë. A, a mi gjasht. A mi 6 euro. Be, qëtu? Ha, super. Mirë shumë. 6 euro, apo? Qe, Super. Ha? Mojti qëto një euro në gjinën bie një kafe mos rri pa pare se s'bon. Edhe shefa dhe pa pare, ku ki pa? Ti tash ti mund të këtu, ti dojnë Pse? për gjysë? Ti dojmë për gjysë, që Jo, ma gora ashtu, jo më. E qysh? Dire bëj, dire këtu. A që? Që, veç pak. Po të bëve ogji pastaj. Tima. Tima? Që dy. Pa sharo. Po mi qëto dy kanë jo, po më vynë. Dy kanë jo. A, ja, këta s'po punojshin dillën. Është dillën. Ani të mia që çto. Super. Ngom shef. E, Pi marrë çto 2000 euro, pi marrë se çashtu e kom rastin, po vyn. Tona unë i kthej këto në ndërkohë. I marr unë kas te arka parë të aplikantave që kanë ardhur. Ha? Me ne me morra? Po, be, shef. Qëllim të mandatit me morë me ne. Fillim. Na për ditë ka 2000 euro i marrin, po s'ja kojnon. A ti marr me hajt. Prit veç pak. Ani merre vesh në shkruje që i ke marrë të Po veç. po çepe në shkruaj me një euro. Ai normal me ti, o, Që, ai, o, ha. ma gora. Shef, kom nevojë për pushim, urgjent. E jas ban. Nuk ban. Me ne në fillim mandatit po shem. Tash dal jashtë, mërdhina cullak në borë, e ftohi veshkën, mas e marr pushim Po, mjekësor. merr pushim mjekësor ky me një herë, merr pushim mjekësor me një herë ky. Shef ngom, merr e, A që pastaj merre shefin, shko dil prezantoj azyet këtë komplet. Prezantoj azyet, kallzoj ambientin, me çka kam me punu, me çka kam marr. Super, Hajt, hajt. super, hajde, Unë e këto punë, stop i mbash do 2000 euro shef. Hajt. U bosh. Mirë, faleminderit shumë. Hajde, Shef kthena, jam më i miri. Hec përpara. Zyre për punësim? E posh një konkurs diçka për shef? O, që pasi! Që mirë të solli këtej më Dorontinë? Se po më thu Dorontin? Dorontinë, më të respektu. Si s'Skënderbeu grunë e vetë më nikën. A, jo, i s'ka në mirë. Ani mirë. Ngam, e një van radio një konkurs diçka për shef, thash vit aplikoj. Radio? Alo, ka radio, a? Po, mërë unë e kretë në radio një lajmet. Për një me, a? Na kështë u zhduk radio bashkë me CD-ja? Ja, ja, s'u zhduk, alo është, alo ekziston. Po, dhe mirë shumë. E, apo mi tregon pak specifikat e punës? Po, qysh jo, ti tregoj. Që mas pari unë këtu jam punëtor, edhe këtu unë të marr ty në pyetje për më të pranu punë si shef. Të na ti bëhesh shef, marrësh mu në pyetje këtu si punëtor, ma qesh rrogën, më trajtojsh mirë, a për shoh që sillet dy joja. A? Çka je ti këtu momentalisht? U dë i drejtorit të përgjithshëm. UD, qa kjo UD? U dësht ushtrues detyre i drejtorit të përgjithshëm deri në zgjedhjen e drejtorit të ri me mandat të plotë. A ka naj formular, naj sen me plotësu, a qysh është konkursi? Me gojë. Qysh me gojë? Po de, unë ty të marr pyetje me gojë, ti fol me gojë, të na me vesh e nin. Të na prapa na sjell tas ti e nin me vesh, ma kthen mu përgjigjen me gojë. Edhe vendos unë ty apo të pëlqej ajo me të marrë në punë. A më kuptojsh? Ka mundësi mos me më pëlqy? Qa po thu? Ja, s'ka shans, s'ka as mundësi, s'ka. Mu, mu faktikisht i motin pëlqeqin, edhe 15 vjet. Po ho sot, ho nesër, ho sot, ho nesër, që herë puna mu taku shtu. Veç pak se. Telefoni, o, ku, ku, Kosovarja. Kosovarja po më thi, po s'ja qeli. Des mas meje, shpirti e lëshon mas meje. Po, a? Po, ma një shok i klasës. Ngom, e, pyetjet kështu janë. E, Formulari është shumë interesant i punës, konkursi është i punës. Për shembull, pyetja e parë është e CV-n, çka ki punu ti ma herët. Për shembull, pyetja e dytë është, a të pëlqen djemtë e Suharekës? Pyetja e tretë është, a grridhesh natën me themra? A, a, e, do me thonë, a të hahet omël, se dita javës e preferume, cila ngjyra e preferume, qëto janë pyetjet pak a shumë për konkurs. Ja, s'kam interesim. Mo, mo, Dorotinë, po, shëp, mo, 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 rri edhe pak, ngom, kena nevoj për kuadro, po më dokesh e mirë për drejtoresh, e, pare ki sa dush, menoj që e durojsh presionin ti. Duroj une, rrëpja. Super. Rroga sa është. Rroga, rroga sa të ki qef ti, e, rrogën ja bojsh, si, si Ramushi ja rritish rrogën veti sa të ki qef. A di kur u bo, a di kur u bo, kryeministri Ramush Haradinaj, senin e parë që e pat bo kur ka ardh, ja ka rrit rrogën vetit ja ka bo. Për një me, edhe një një javë ki test, e ki praktik, je, po ti je pranuar veç punë, veç mos i kallzo kërkujt, as mund mos më kallzo, edhe ditën e mirë kur që kërkujt. Merre në shkruj këtu, veç pak, prit veç pak, në shkruj këtu kontratën sa, sa ma shpejt, qa është, në shkruj, në shkruj ma shpejt, në shkruj ma shpejt, qa, hi, harroj atë, ma shpejt. O nëntor, je bove drejtor! O, Gjipa, o, Gjipasri! E kraj. O, Gjipasri! Kap më reke, këto, kap myte, ko gjyem për logjes, mos më lodh. Qysh kanë mut, qysh më drejtorit mi thush ashtu, haj po? Qysh më drejtor? Bojnë një për hajt drejtoreshës të re, pozita e re. Magari, ju hajvon në këtë mut, me kanë nënshkru më ky! Kush më ka nënshkru? Shoko lidhe që ka nënshkru. A i ka qitë vul? Që ku o vula? Drejtoreshë qitë vulën që aty? Për hajër, jepe një dorë thuj urime për hajër drejtoreshës. Urime, për hajër koft. More, mu më keni thonë për drejtor? Qysh marrë ty? E të mos më blodh E të se blodh, e ke shollin, jepja shollin. Jepja shollin njerit. Ec. Jepja shollin njerit. Drejtoreshës. Tënje, magari, ti. Ka të pozitën e Gjipasri? Pozita jote tash e mos apet katën e 40. Edhe pa pa pauza hiç, me hyp nalt, me pasu gjomë. Hajde, dini mi. Drejtoresh. Atë vit ta kallzoj tash unë shkoj t'ja kallzoj kësaj hapësinën e re. O, ti rri me këto, gjoja një punë katën e 40, unë shkoj t'ja kallzoj pozitat kësaj. Hajde. Hajde. Ditën e mirë, falënderit. Po ta qef unë. Hajde, hajde, pas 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 mos mos më lodh. Po hec. Drejtoresh, këtu i kena për shembull na, zyrët e reja. A pet me fshi gjama? Hiç mos të kqyr. Unë erdha te doktor Basria me gjetë çare. Kur erdha këto, doktori më tha, hajde po të, po të shtina në punë këtu. Tha, shka me punu? Tha, drejtor. Thash, s'di më konë drejtor vallaj, thash se kurrë s'jam konë. Ja, tha, veç drejtor, tha se s'ka tjetër pozitë. Pranova. E nënshkrujta kontratën. E vnova kravatën, kur tha, jo, jo valla e kena marrë një drejtoreshë të re. Qysh be ke marrë drejtoreshën e re? Thash, unë kom nënshkru kontratë. Tha, jo, tha, kontrata s'ka pas vulë. Qyre çka do me thonë nepotizmi. E kishin marrë drejtoreshën e re me nepotizëm. O, këta se din alo që është me pas shef femën. Tolin, di qysh me trajtu, veç e moj nga të vetit qëto. Basria, veç me hongër buk, boll e ka ai. Ajo qika, i djali, ku të vjen, e din pozitën e vet. Se punëtorin, sa ma mirë me trajtu, qaq ma keq, sa ma egër, qaq ma mirë. Shihem ditët në vazhdim. Mirëdita. Mirëdita. Që zemër qerdhe, o pak ma anin, a dil mrapa, i shedo fëmijë të lujt, copa, copa, copa. Jo, nuk kam ardhë me apliku për, për një konkurs për shef. Për shef? Po, ani super, ani mirë shumë. Qysh kërku sa me apliku për punëtor? Ku, ku? Hajde, hajde, ulu, hajde, vazhdojmë. Unë si Basri, po menoj, unë menoj si Basri për këtë zyre, e menoj për këtë zyre. Për... Pa që Basri? Veç pak, a, fol. Qysh a gjeta? Qysh a gjeta? Qysh, qysh, ndërtojnë të ardhmen së bashku, Sfis Construction. Qyre, marrë farë banesa e këto Prizren, të farë ndërtimi ko. Po, qëtu, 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 qëtu. Oh, që, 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 Njësi banesore 860. 860, ja, ka parking? Po, 1180 parkinga. Ko, ko, këtë kadeta, ko me kadetin, ko me lënë kështu. Ha, ko, ko, kadeti që ka. Që, që, ka, no, bëjmë sa mund ta s'ke konë. Që, që, po, që, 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 hapësirë gjelbëruese 15.000 metra katror. Midis Prizrenit këto, një super ndërtimi ki. Kjo ku ka? Pasha familjes Fis Construction, Prizreni i ri. Prizreni i ri, po, super. Super. E, A të dhinë qefi? Vallaj, po, bre, si... I mirë u kon. I mirë u kon, të ja din diqysh u kon. A kon i arejshëm, mojnë me në kurike këtu. Po, se i, Super. po. Ka një. Edhe mu kur më njeke shumë i shpejtë, kur i ka pas komët si të leprit. O, vëdi, si Pa, bibi. no, më zikin hop. Hut, hup. Më zikin. E, zoti i mirë, jo, se ai tash po thon tash nash ta kumit. Au, au, ka deka. Jo, ma çfarë dekne? Pse po folim si për dekna? Ku pe di une? Se ti, ti thaja të kallim shefi. Jo, mos tash unë ti më thaj mua të ka dhim shefi. Ja, Jo, më kesh ja, ai më kondi kishë marrë veç këtë kryetniki, se di se dina. Koretini magar. Po të kryetini një mik. Veç pak shumë ngarkes, ngarkes. Shko bu. Angazhim. Shumë angazhim. Haj. Çiki. Për shembull, kine ju. O, Haxhi Basri. Haj. Shkaj të po. Oh, ve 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 di di. Oh. Drinusha propojnë. Nune. Vajtë një A me bo, a, ne kom qetëra? Au, një një një. Po, unë. A, po, me qysh kanë qështu, qështu. Faktikisht i mua unë e donë që një edhe pas më vjetë më pëlqejsh. Bërë shumë. Pa tek një Haxhi Basri. Hajde. Çfarë me kjo? Unë më isha që kështu kështu shko, po. Kjo është e shike. A, din ti që ta lidhin afirë? Çka na ma dialogi. Arsyeja pse kërkojmë shef është se punëtorët s'po ja cucllatin mo shefav. Shefat po ja cucllatin punëtorëve. O një herë. Arsyeja pse kërkojmë shef është se shefav nuk po ja cucllatin mo punëtorët. Jo, një herë. Hajde një herë. Arsyeja pse kërkojmë shef është se punëtorët nuk po ja cucllatin mo shefav. Po dhe shefi nuk po ja cucllat mo punëtorëve. E di, e di, që që, hajde, hajde. Po? E po është një konkurs diçka për shef? A që pasi? Po me shumë pjem, zërë, bre. Hyrë me onë që pi përsëri qallë, që që Gjashkë e kemi mirë që së të vene. Fale. Jo, po nga sa grepi. Nga sa grepi. Që të të di, Ta shëbrojnë, ta shëbrojnë atë tipin. A di edhe pak të stavojnë. Le pak të ta brojnë atë tipin. A që pasi blodha, a? Bjere tash. Po tash edhe mu po më jepet mojtën. Po koku tash urzu. Tash. Jo, po zvo. A, ki, a ki nejse. Po kam. Kukën thot ke kaj. Nga vago. Nga vago si të kesh, se di ka me, a me nona ju. Pasha, zoti qoftë, mo, Santion. Dorëtin të dhomë.